drejt me qëllimin për filmin në Mbledhur, 21 marsi, që nga viti 1999, është shpallur nga UNESCO Dita Botërore e Poezisë. Vendimi u mor në fakt nga kongresin e 30 të kësaj agjencie, me një objektiv kryesor për mbështetjen e diversitetit lingvistik përmes shkretjes poetike. Përveç kësaj, caktimi i ditës ndërkombëtare të poezisë ka qëllim në të njëjtën kohë, pra përveç mbledhjes për të caktuar poezinë në këtë ditë, u caktua si dita e poezisë ndërkombëtare edhe me qëllimin që poezia si një gjeni e letërsisë e kishte humbur një nga funksionet e saj më të rëndësishme, funksionin e parë, traditën gojore. Realitetit të cikthejna, ndaj vuar pa fund. Teksta ti më fort në shtrëngon, më vështron dhe qëndron në fërmeje. Një ty këtë pak nga pak si largohen, po më mbas për nga teje. Teksa mua ti fort në shtrëngon, nga ndinjet i ngrohta vërdohen. Dua vetën të lëshoj, por e di se përdohen. Teksa rreth meje shumë në bënë një, dhe sytë e një nuk shikojnë. Ti më një porën ti me një, ndjenë zinën teksa më shkëmojnë. Po e lidh drejt për drejt me qëllimin për filmin në Mbledhur, 21 marsi, që nga viti 1999, është shpallur nga UNESCO Dita Botërore e Poezisë. Vendimi u mor në fakt nga kongresin e 30 të kësaj agjencie, me një objektiv kryesor për mbështetjen e diversitetit lingvistik përmes shkretjes poetike. Përveç kësaj, caktimi i ditës ndërkombëtare të poezisë ka qëllim në të njëjtën kohë, pra përveç mbledhjes për të caktuar poezinë në këtë ditë, u caktua si dita e poezisë ndërkombëtare edhe me qëllimin që poezia si një gjeni e letërsisë e kishte humbur një nga funksionet e saj më të rëndësishme, funksionin e parë, traditën gojore. Vjen shpirti kur hesht bota. Kur shpirti yt kërkon heshtje dhe qetësi, duket sikur ajo sjell paqe. Kur bota hesht dhe zhurma treten, qetësia shndërrohet në flakë të brendshme. Ajo mbështjell me buci si mantel, përgjigj ngadalë, kujton gjithçka. Kujtimet fshehura në cepat e shpirtit, të rënda për të vërteta, pa shmangshme. Është një paradoks i përjetshëm i qenies të kërkosh pushim për gjeshtimbje, ndjesh peshën e njerëzores brenda. Ëndërroj të jem si dagët në det, të shkoj ku tua, të mos kenë kufi. Të jem si një erë që ledaton lehtë, e jo si një hije që tretet në shi. Ëndërroj të jem dritë mes netëve gri, të mos më përpi errësira pa fund. Të qenë një shtet ku shpirti zdigje, ku fjala s'vret dhe zemra s'janë durë. Ëndërroj të flas dhe zëri të ndihet, të mos me mbulojnë heshtjet e gjata. Të jem një melodi që askush se vi, jo një notë që më mbet me fjalë të thata. Por zgjohem sërish dhe bota më flet. Erdha, te zanafilla dhe mbylla libri, si mbyllen dy flegra dritaresh, edhe me doli para kuadri diptik. I thye midis prej një kurrizorie ashti njeriu, edhe në të pasqyra jetës nda për gjysmë, poezi në dy fletë, ku çdo fjalë i shërbente ides. Mos të vi keq dytazë për mu, të shkrime, mi drasat e deks, kim gjigatun për fli. Leni plaka të qajnë mi mu atë dit për njerëzit e vetë, vdek dy shkur, edhe namanet moj gru. Kur vdiqi matë prem dy qe me ngimun të unshmit e fneglat e lamit me grim ca buke.
por unë do të vdes mes njerëzve gjithmonë të njishëm. Prandaj ndër degët e mia qitni vetëm kafet ifta. Lek ma sot nuk ka. Nuk ka ma burra që me drast krahnorit muroj një naj Shqipnis. Anë mi ku shkja, mas sodit s'ka se drën ma prej malcorit. Malcori ashtë thy, e i dëbumaj me tradhti, pa atë me sot ka me, pa plan, pa shpi, o në natë e komshme. Natë 3 herë mizore, natë e mnershme, si nata e fundit ferit. Pse ti shteku një qile u shtris gjaksore, që struk në nëzizën mbloj trahtare të terit. Ushës të bret kulturë, bret shtoven me prap pareshtër, hëna duket aty këtu. Por si vetë mendimet e mia, ku më shtyhen ndërmend më shpesh. Dhe pas tyre gjithë një gjendje shteti, si kjo hënë që duket më shpesh. Hëna shpejt do të zhduket dhe nete do të mbeten pa të, kurse ti në ndërimet e mia pa jetë, perëndim s'do të kesh kurse. Isha qënë, dhe malli më kish djekur e zhurita. Atje me duke hëna tjetër hënë, si shtash dikur naivi me të drita. Në qes me ndalë atje dëgjoja fjallën, që vetëm unë i merja besha shmirë. Por shkela në një gur të rumbullakët, dhe gjurin e dërmova në ersirë. E mora gurin dhe në bëllëm qetë, dhe thash i lodhur zhytur në pëndime. Për pak të shava keq po guri shkrejt, si kur të mos ishe ka venditja ime. E fatë si qita veti, po se mora tanushën e krahi. E unë tanushën vete kom va, kur kem pas bes me kari. Gjama atë mi e shef njërë në këdje, dhe da saj drejtë si fiskala. Shtegu i bali si shtegu i mali kur merhana në vanua. Syni i saj si kokra qërshis, e ka qërpiku si krahu da ndushës. Ftyra asaj si kuqet në landek, una ndrejt si kalemi i turs. Uja vogël si lula që shpëthen, dhamë të barë si gruzit e lumit firmat shqirë kur po ishtë një tjele. Të bash motër, plot me ma, me pe me shpirë të laftaruar. Qa herë sile shimenge, gjithë vete dytë. Të ishtinja sy gjithë përdhej më ishtinja sy. Po me të ndarë vete vetë, me s'kishim tërë që s'kishtë të fjallë. Në arrit e mali po si një det që vjen me varë. E prapë sile shimenge, gjithë vete dytë. E prapë sy gjithë përdhej pikon në sy. Qa herë qamë plot me malë, atë vjështrimin e kaluar, ku shtrohet vala për misal, e fryn një këngë e pakuptuar. Atë dheu im po shduket dhe nga dalë, që mos të hija me tërbim, qashri kërhet mbi valë. Pas djeli që po flakëron, po nismi të lirë, dhe ty, si ati që përëndoj, atë dhe, natën e mirë. Kur ne sërisht asaj i djel do lim me shkëlqim, të përshdesim dhe të qilë, po jo atë dhe në tim. Në vatrën time nuk ka zjarë, në përavlit e forta të... Lavdroj e këndoj vetën time, dhe që kem unë, do ta keni ju. Se çdo prem që më përket mua, i përket juve. E kam të kremët, dhe ftoj shpirtin sot, i shqeshe prehem duke këshyrë një fije barë të verës. Gjua ime, dhe çdo atom i gjakur tim, janë krijuar nga ky truall dhe nga ky ajër. Veç thelbin shiko, se shpirti ka vlerë, a trupi që do. Po kur nuk ke bujarin, as ne e virtyt, i humur për jetë do jetë emri. Ai do harrohet, do prehet thellë në dhej, dhe shpejt do të harrohet nga të gjithë ne. Pra një ma sa jenë e jetë, se fise mirësia, nuk do të kujtojnë të vdekur, s'do t'i lërë në veria. Në ke pasuri, dhurati jepe, po nesër kur t'ikesh, s'do marrësh gjë me vete. Do të kesh një zemër pa plag, një muj nevojtaret edhe dit edhe natë, buket ushimin me vete u asil, po në rënd vete, familjen, bëhe shemull i mirë. Për buzës arrogant i quar, me shpirë që gjojë dhe ragit. Të ëngjëlli i thërmuar brendësin me mirë fja, ba një smutje me përmë për ti. E tinte si që përmuar mëta, po lakë, i shtrydhën nga rritja dhe përëndime, i ngutën nga rogit e të tërstime, banazë, që e thërisë në menarë, ka që ndryshë nga njërësime, që dhe s'ka fitur për ti, jo thjesht nga ligia shëndetit, sa nga vikme, alamet e bashkapë.
Fytyrët e sendeve, sjellje e çuditshme gjithashtu. E huaj për mi dini një fëmijë, si ajo. Porse, ai moment kur ajo pranësime në fund e kohë, ati i qetësoi fytyra, i mbledhesh në sy, një buzëqeshje paralumturore ikte e i vinte faqeve. Kur shkripti agimi vet. Jeta qenë ka si fëmia, jepi dorën që ta ngresh, që të vi jeta me ty në përdije dhe furtunë, mbidhe në një pikë djerse, mbidhe në një kokër grur, mbidhe në një gërm a në një shkronjë, mu në zemër të një fjallë mbidhe. Mbidhe zërave të lehtë të prillit, ardhje së dimrit në përmale. Mbidhe në duar të një plaku, a në përbuzët të një fëmije,